Ish përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian, Baronesha Catherine Ashton, po qëndron për një vizitë në Beograd, ku dhe është takuar me kreun e diplomacisë serbe Ivica Dačić, me të cilin ka biseduar për raportet bilaterale dhe në mënyrë të veçantë për dialogun Kosovë-Serbi. Në njoftimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme serbe, thuhet se Ashton dhe Dačić janë pajtuar se dialogu është e vetmja mënyrë që sjell rezultate. Gjatë bisedimeve, vëmendje veçantë ju kushtuar çështjeve që kanë të bëjnë me dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës. Bashkëbiseduesit u pajtuan se vazhdimi i dialogut është e vetmja mënyrë që do të sjellë rezultate, thuhet në deklaratën e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Serbisë. Ndërsa Baronesha Ashton ka thënë se Serbia ka një rol kyç në rajon dhe ka shprehur besimin e saj se antarësimi i Serbisë në Bashkimin Evropian është synim që duhet të ndjekur. Kujtojmë se pak ditë më parë ajo gjithashtu ka vlerësuar punën e emisarit të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak për 4 vjet në dialogun Kosovë-Serbi, duke thënë se përkushtimi i tij në vitet e fundit ka qenë shumë i durueshëm. Ashton në fjalimin e saj në kuadër të konferencës Ballkani Perëndimor në Bashkimin Evropian tha se për të ishte nder të punonte së bashku me Lajçakun. Kisha privilegjin të punoja me ju dhe të thërrisja miku im i dashur për 15 vite. Askush nuk është përpjekur ta bëj këtë më shumë se 10 vitet e fundit sesa ti, që të shtysh përpara këtë agjend. Ti ke duruar shumë nga të dyja palët, nga Bashkimi Evropian dhe gjithashtu nga vendet e Ballkanit Perëndimor. Por unë e di që përkushtimi juaj ka qenë absolut dhe keni qenë i palodhur, deklaroi Ashton. Forcat e armatosurat Gjermanis pasi njoftuan për zgjerimin e kapaciteteve operacionale në kuadër të forcës e NATO-s KFOR, konsideruan se ekziston potenciali për shkallëzimit konfliktit në pjesën veriore të territorit Kosovës që banohet kryesisht nga Serb. Për Gjermanin, siguria dhe stabiliteti në Ballkan janë një shtyllë e rëndësishme e stabilitetit në të gjithë Europën. Kosova tashmë është zhvilluar pozitivisht në aspektin politik, por ka ende potencial për konflikt në veri të vendit, thuhet në njoftimin e ushtrisë gjermane. Duke theksuar se mbi 200 ushtarë gjerman janë dislokuar në Kosovë për të forcuar sigurinë dhe rendin publik, në komunikatën e Bundeswehrit nënvizohet ndër të tjera se Gjermania do mbështesë dhe zhvillimin e mëtejshëm të forcës së sigurisë Kosovës. NATO shtoi numrin e ushtarëve për shkak të situatës së paqëndrueshme. Rreth 1000 ushtarë të forcave aleate në kuadër të KFOR-it zbarkuan në vend për shkak të situatës së brishtë të sigurisë, posaçërisht pas zhvillimeve të fundit në pjesën veriore të Kosovës. Tensionet në veri të Kosovës nisën më 26 maj 2023, kur kryetarët e rinj shqiptar të katër komunave veriore, Mitrovice Veriut, Zveçan, Leposaviç dhe Zubin Potok, nën asistimin e policisë Kosovës hynë në ndërtesat komunale, mes kundërshtimit të serbëve lokal që pastaj shpërtheu në dhunë, duke lënduar rënd mbi 100 pjesëtar të misionit paqëruajtës të KFOR. Vendimi i Këshillit Ministrave i Bashkimit Evropian për ta kushtëzuar procesin integrues të Serbisë me normalizimin e raporteve me Kosovën, përkatësisht zbatimin e obligimeve që ka marrë nga marrëveshja bazë, nga njohësit e marrëdhënieve ndërkombëtare nuk po shihet si diçka që mund ta shtyjë Beogradin në zbatimin e detyrimeve, dhe po konsiderojnë se një gjë e tillë varet edhe nga faktorë të tjerë. Të anën Këshilli i Ministrave i Bashkimit Evropian në tekstin e ri të kornizës negociuese vendosi kusht për Serbinë zbatimin e marrëveshjes bazë. Serbia zbaton plotësisht obligimet që dalin nga marrëveshja në rrugën drejt normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë, sipas aneksit të zbatimit të saj, siç ishte pajtuar më 18 mars të vitit 2023, thuhet në vendim. Një veprim i tillë nga Bashkimi Evropian, sipas ish-ministrit të Integrimeve Evropiane Bekim Çollaku, vendimi i Këshillit Ministrave të Unionit për të ndryshuar kornizën negociuese për antarësimin e Serbisë, duke kushtëzuar atë pranim me normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën, është vetëm vazhdimësi e praktikës së deritanishme të Unionit, derisa shtoi se obligimet duhet të zbatojë edhe Kosova për ato që ajo ka pranuar. Ky ndryshim ka të bëjë me kapitullin 35 të kornizës negociuese, të cilin zbatimi marrëveshjes bazë dhe aneksit të orit pranuar nga Albin Kurti dhe Aleksandr Vučić bëhet kusht formal për Serbinë në procesin e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian, deklaroi Çollaku. Mirpo eksperti marrëdhënieve ndërkombëtare nënvizoi gjithashtu se e njëjta marrëveshje bëhet obligative për të zbatuar edhe për Kosovën dhe do të bëhet pjesë e obligimeve në kuadër të grupit special për normalizim, për shkak se Kosova ende nuk ka marrë statusin e vendit kandidat për antarësim
në Bashkimin Evropian dhe rrjedhimisht është shumë larg mundësisë për të hapur negociatat për antarësim. Pra ky vendim nuk është asgjë e re në qasjen e Bashkimit Evropian për zbatimin e të gjitha marrëveshjeve që arrihen ndërmjet dy palëve në kuadër të procesit të normalizimit të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Për më tepër, siç potencoi ai, duke e ditur se antarësimi eventual i Serbisë nuk është se mund të ndodhë brenda një periudhe relativisht të shpejtë, atëherë nuk mund të pritet që kjo të ndikojë fare në përshpejtimin e dinamikës së zbatimit të obligimeve që dalin nga marrëveshja dhe aneksi. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka deklaruar se politika aktuale e BE-s në lidhje me çështjen e ndalimit të dinarit të Kosovë është se as Beogradi dhe as Prishtina nuk janë të gatshëm për kompromise, edhe pse vendimi i Bankës Qendrore të Kosovës është marrë në mënyrë të njanshme dhe ilegalisht, dhe Perëndimi po mendon për heqjen e masave ndëshkuese ndaj Kosovës, gjë që e cila sipas Vučićit nuk është e drejtë. Në Bashkimin Evropian kanë filluar një mekanizëm për heqjen e sanksioneve ndaj Kosovës. Është po ai truku i veritshëm që përdorin gjatë gjithë kohës. Shqiptarët marrin një vendim të palishëm për të hequr dinarin, dhe pasaj kur serbët nuk pajtohen me të, ata në Bashkimin Evropian thonë se nuk kanë marrëveshje dhe vullnet për kompromis nga dy palët. Ka theksuar presidenti serb duke shtuar se gjithçka që Perëndimi po i bën Serbisë është e pakuptimt, dhe jo vetëm kaq, por është dhe e vrazhd, por se Serbia do të vazhdojë të luftojë. Ti bote fuqishme, çfarë do të bësh akoma? Por për 16 vjet një vend i vogël si Serbia lufton për tokën dhe territorin e saj, dhe do të vazhdoj të bëj këtë, deklaroj me nota tragjike Vučić. A gjithashtu ishë referuar dhe seansës e këshillit sigurimit OKB-s, ku shqyrtua raporti për punën e Unikut në Kosovë, dhe ka theksuar se seansa është vonuar për shkak se dikush kishte planet të tjera, për të futur në sall Vjosa Osmanin dhe disa gratë të tjera. Dikush që ishte i ndërgjegjshëm nuk donte t'i linte të futeshin, por më pas pati një telefonat. Lërin i tyn, ka treguar presidenti serb, i cili gjithashtu ka theksuar se Vjosa Osmani ka gënjur kur ka deklaruar se gratë që kanë ardhur me të në seancë kanë qenë anëtare të kabinetit saj. Po ashtu një nga gënjeshtrat e Prishtinës, tha Vučić, ishte se askush nga Serbia nuk është dënuar për krime ndaj shqiptarëve. Duke folur për rezolutën për gjenocidin e Srebrenicë që pritet të diskutohet gjatë muajit maj në OKB, presidenti serb tha se bisedat e shumta të delegacionit serb kanë kontribuar që shumë njerëz në botë janë bërë të vetëdijshëm se pavarësisht se si do votojnë në asamblenë e përgjithshme për rezolutën për gjenocidin, rezoluta në vetvete ka pak të bëjë me drejtësinë ndërkombëtare dhe ligjin. I pyetur se si dhe nëse Serbia mund të shpërthejë shantazhet dhe presionet, Vučić u përgjigj se është e vështirë, po se Serbia apo lufton, vetëm kaq mund të bëj. Sipas tij, Serbia shkaktoi shumë nervozizëm për shumë delegacione në OKB. Ai sa thon se pallati i qeisht nuk ka qenë kurrë në një rrëmuj të tillë dhe se nuk dihet saktësisht se çfarë do të ndodhë më shumë përpara se të votohet rezoluta më 2 maj. Kemi arritur të komplikojmë pak gjërat, edhe pse jemi të vetëdijshëm se nuk mund të fitojmë. Kur Amerika ngre një vetull, 70 prej delegacioneve në OKB shkojnë të votojnë, ka theksuar Vučić duke sqaruar se këtë herë për gjenocidin nuk janë amerikanët, por gjermanët. Është një lojë e madhe, gjithçka po zihet në OKB, ka theksuar presidenti serb. Pa marrëveshje ka përfunduar dhe raundi 5 i negociatave për dinari në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, teksa po planifikohet të mbahet një raund i ri i negociatave pas një jave. Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi, një herazi shefi delegacionit kosovar, tha pas ciklit të ri të dialogut se Serbia pati qëndrime shqetësuese për sa i përket çështjes së transferimit të mjeteve financiare nga Serbia në Kosovë. Ndërsa shtoi se emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun Prishtinë-Beograd, Miroslav Lajçak, do të dalë me një propozim të ri. Ai njoftoi se pala serbe insistoi që të gjitha strukturat ilegale të Serbisë duhet vazhdojnë të financohen deri në kohën kur do të themelohet Asociacioni i Komunave me Shumicë Serbe, sepse sipas mendimit të tij, qëllimi i këtij mekanizmi nuk është që të sigurojë koordinim të mirë mes komunave, por të sigurojë legitimitetin e pranisë së institucioneve serbe në Kosovë. Sigurisht që të gjitha këto propozime ishin shumë destruktive. Prandaj emisari Lajçak do të dalë me një propozim të ri dhe ne do të duhet të japim mendimet tona për këtë propozim në 7 ditë të ardhshme, nënvizoi zëvendës kryeministri kosovar në një deklaratë për gazetarët.
Vendimi i Këshillit Ministrave i Bashkimit Evropian për ta kushtëzuar procesin integrues të Serbisë me normalizimin e raporteve me Kosovën, përkatësisht zbatimi i obligimeve që ka marrë nga marrëveshja bazë, nga njësit e marrëdhënieve ndërkombëtare nuk po shihet si diçka që mund ta shtyjë Beogradin në zbatimin e detyrimeve, dhe konsiderojnë se një gjë e tillë varet nga faktorë të tjerë. Në lidhje me këtë, Afrim Kasolli, studiues i filozofisë dhe analist politik, rikujtoi faktin që palët në këtë rast Kosova dhe Serbia ishin dakorduar për marrëveshjen bazike të Brukselit dhe aneksin e zbatimit të Ohrit. Ato ishin pajtuar dhe që marrëveshja dhe zbatimi i saj të bëhen pjesë integrale e rrugëve të tyre përkatësisht drejt Bashkimit Evropian. Teksa përmendi edhe mos nënshkrimin e marrëveshjes, ndonse e kishin pranuar të dy vendet. Por kjo nuk e ka penguar Bashkimin Evropian dhe as Shtetet e Bashkuara, që ta konsiderojnë këtë marrëveshje si obligim ligjor ndërkombëtar për dy vendet. Dhe në rastin e Serbisë, kjo ishte menduar pikërisht ndërmjet ndryshimit të kornizës negociuese, përkatësisht kapitulli 35, në të cilin zbatimi i marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve do të bëhet edhe kusht formal për Serbinë në procesin e negociatave të antarësimit në Union, theksoi Kasolli. Duke marrë parasysh bojkotin e vazhdueshëm që Serbia i ka bërë zbatimit të marrëveshjes bazë sipas Kasollit, në këtë drejtim është edhe vendimi i BE-s për ta kushtëzuar në procesin integrues. Por se sa do të arrijë bloku evropian që ta detyrojë Serbinë përmes këtij vendimi që ti normalizojë marrëdhëniet me Kosovën, varet edhe nga faktorë të tjerë. Në radh par, sa do të tregohet unike vetë Bashkimi Evropian, sepse pikrisht mungesa e konsensusit të brendshëm ndërmjet shteteve anëtare të Unionit ka qenë vazhdim burimi dobësisë së politikës i jashtme të Brukselit, deklaroi analisti i njohur. Nëse ndodh një ndryshim i tillë, atëherë Kasolli theksoi se ka implikime edhe për Kosovën, sepse edhe nëse Kosova nuk i zbaton obligimet e saj, sikurse ai për themelimin e asociacionit, atëherë do të ketë pasoja. Dhe po ashtu ajo nuk mund të mbrohet tani e tutje se mungesa në nënshkrimeve nuk e obligon atë të veprojë në pajtim me detyrimet që ka marrë. Vlersoi Kasolli duke shtuar se me këtë vendim Bashkimi Evropian transmeton mesazhin se marrëveshja bazike për të cilat janë pajtuar të dy vendet është obligim që ato e kanë marrë kashi Brukselit dhe jo vetëm ndaj njëra tjetrës.